Nga ulqini në Gjirokastër për të shitur produkte të ndryshme artizanale. Kjo nuk është hera e parë që artizani Ramiz Hajdari së bashku me mikun e tij vjen në Gjirokastër në pazarin e qytetit për tregtuar këto punime të bëra mjeshtërisht prej tyre. Ai ekspozon punimet në këtë parvaz dritare dhe si të shtregon në Gjirokastër vjen çdo sezon turistik, pasi turistët pëlqejnë veglet muzikore të punuara me dorë nga Ramizi dhe shoku i tij. Punimet direkt që i përnoj unë, si shtash janë motivet kombëtare, kurdet petare, ka interes, mirë po si shtash ish pak problem transporti, edhe unë i sjellja ata vetëm në panajire kur vi me një transport matë mas, me një fugor ose me një autobus, shtu që ka interes, dhe mon, si në mos si blejnë mate për diaspora, Kosovar, Shqiptarët e Malizi, Macedonis, pasi që ata janë mon, pak ma endjenë mate për atë patriotizmi dhe blejnë mate për. Ta bëhën të monë në torno, pas taj këta gdhenjet e vogla të shkrimet bëhën të monë me dorë, dhe mund të prodhohën të monë për një artizanit dhe rëndë dhe të sopë në ditë. Punimet me motive kombëtare shqiptare janë ato më të preferuarat. Mëse shumë të artizani thotë se lëviz edhe kur ka panajire në qytetet ndryshme të Shqipërisë. Unë vijë shpesh të monë në Gjirokastër, për Gjirokastër është një qytet në UNESCO, Gjirokastër është një qytet mikpritës dhe se gjithmonë kemi pas bashkëpunime me qytetin e Gjirokastër, por edhe me qytetet e tjera, por me Gjirokastër kemi pas me shumë bashkëpunim. Unë kam qënë vitin 2007, pra vi në panajirën Gjirokastër, panajirë i cili ishtë majtë në fond të tëtorit, cili ishtë tradicional, mirë po gjatë 4 vitëve të punë, panajirë shëndruar në kultartë dhe ne marim pjesë me artizantë të shtetëve ndryshme, pra të Balkanit përëndimor, dhe vim këtu çdo vit në atë panajer, shtu që si mjetë besoj dhe shpresoj që du të organizojmë një panajer në festivali, pra cili është me 24 dhe me 2 korik, 24 qëshorë 2 korik, shpresoj që edhe artizanët e Gjirokastrit marim pjesë dhe panajerin në një dhe panajerit me të mbane Bosnjë. Punimet e ekspozuara kanë në bazë motive kombëtare, por edhe fetare. A i thotë se çdo punim kërkon kohën dhe ka vështirësitë e veta, ndërsa apelon të rinë të shfaqen më shumë interes për zanatet e vjetra.